Një grup senatorësh amerikan që përfshin dy forcat kryesore politike, demokratë dhe republikan, kanë shtuar një kërkesë për Kosovën dhe Serbinë të qetësohet situata në veri të Kosovës. Si liqëvënës amerikan për te linjave partijake, jemi gjithnjë me të shqetësuar nga situata e brisht e sigurisë në veri të Kosovës. Sot ne përsërisim se kanë mbështetje të gjerë dy partijake në Senatin e SBA-s për përpjekjet e Bashkimit Evropian, në koordinim të ngushtë me Shtetet e Bashkuara për të ndërmjetësuar. Por që një rezolutë të jetë e qëndrueshme sikur ministri Kurti ashtu edhe presidenti Vučić, duhet t'i dëgjojnë me njëherë thirrjet ndërkombëtare për të deskaluar situatën, thuhet në deklaratën e përbashkët.